folur më shumë lidhur me këtë temë, do të jemi tani në një lidhje drejt për drejt nëpërmjet Skype-it zonjën Kimete Klenja nga Qendra për Jetën Shën Jozefi. Zonja Klenja, faleminderit që jemi ne në MSN në këtë moment. Faleminderit juve për ftesën. Zonja Klenja, motoja e marshimit të sotëm ishte që agenda pro LGBT-s të qëndrojë larg fëmijëve. A keni informacion për këtë agendë që ka nisur të implementohet në Shqipëri dhe çfarë përmban dhe a ka mbështetje politike ajo? Nuk e di se sa janë të informuar shqiptarët, por ka një udhërfyes i cili kërkon të bëjë ndryshime në kodet shqiptare dhe në kushtetutën shqiptare për të akomoduar këtë komunitet me të drejtat e tyre, ku përveç të drejtave të tjera që ata i kanë të respektuar në Shqipëri, kërkojnë gjithashtu që t'ju njihet martesa, t'ju njihet birësimi i fëmijëve apo pajisja me fëmijë përmes in vitros dhe surrogacisë dhe gjithashtu edhe futja me programe të ndryshme, le të themi lidhur me programe të ndryshme në shkolla ku të rinjt do të njihen edhe më mirë me këtë lloj mënyre jetese dhe nga ana tjetër aty do të ketë një lloj si të them propagande, po e quaj më mirë, do të ketë një lloj propagande e cila do t'ju lejoj fëmijëve që të pranojnë këtë lloj kulture si diçka normale që nesër mbas nesër mund edhe ta zgjedhin për veten e tyre për të jetuar në një mënyrë të re, në një mënyrë moderne apo në një mënyrë ashtu si jetojnë le të themi edhe të tjerë, të cilët propagandojnë se kjo është një mënyrë e mirë apo një mënyrë alternative e familjes. Ndërkaq që a mund të na thoni se kush e ka hartuar këtë udhërfyes për cilin ju thoni? Ky udhërfyes është një prej kushteve, është ka dalë nga zyrat e BE-s në Shqipëri dhe të donatorëve ose financuesve të ndryshëm, është publik, mund ta shikojnë të gjithë dhe janë kërkesat të cilat Shqipëria duhet të plotësojë deri në 2028 për pranimin e vet, antarësimin e vet në BE. Në opinionin tuaj, a mendoni se partitë kryesore politike janë dakord lidhur me këtë? Pa lidhur me këtë agjendë? Po, unë besoj që ka përkrahje për deri sa është punuar një material i tillë dhe është përkthyer në gjuhën shqipe. Madje sot në televizionin tuaj unë kam parë në online unë kam parë një intervistë të zëvendës ministres të shëndetësisë zonjës Rakacolli ku nga gazetari Kastriot Shqipi, asa ju drejtua pyetja që a do t'a pranonin shqiptarë deri në 2028 në qoftë edhe me referendum martesat gay apo martesat mes njëjtës gjini, dhe ajo tha po të shohim. Kështu që besoj se vetë përgjigje e saj i jep përgjigje pyetjes suaj. Po, po ndërkaq nga partitë opozitare, besoni se do të miratohet bja propra për miratimin e kësaj agjende? Nuk e di, nuk jam e njoftuar lidhur me partitë opozitare, di që ka pasur kundërshtime nga krah të ndryshëm opozitar, por dita e votimit do të tregojë se nga cila anë është secili. Ju në fakt e cekët pak më parë gjatë bisedës son, lidhur me faktin që potentohet që kjo agjendë futet edhe brenda kurikulës arsimore. Pra synohet që të integrohen njohuri mbi komunitetin LGBT. Çfarë dini më shumë rreth kësaj çështje? Un kam gërmuar pak, le të themi, në kurrikulat le të themi në programet ekstrakurrikulare apo në ato me zgjedhje, dhe ekziston tashmë një agjendë e tillë, ekziston tashmë një edukim seksual ku në të futen edhe format e ndryshme qoftë le të themi planifikimit familjar për të rinjt tanë në shkollat e mesme dhe unë nuk e di se sa janë të njoftuar prindrit lidhur me këtë gjë që kjo ekziston, që fëmijët e tyre mund ta zgjedhin një lëndë të tillë dhe gjithashtu po aty futen edhe konceptet e prirjeve apo orientimit homoseksual dhe
kjo bëhet e gjitha në emër të lirisë. Unë nuk kam asnjë lloj problemi me njerëzit që e jetojnë në lëkurën e vet këtë lloj prirjeje dhe jemi shumë të hapur le të themi dhe të pranojmë këta njerëz në mesin tonë, në shoqërinë tonë, sepse mund të jenë edhe familjarët tan, mund të jenë miq tan, por agjendat e tilla në shkolla dhe pa dijenin e prindërve janë të rrezikshme për fëmijët tan. Pra ju jeni për të mos u kaluar caku, ka një cak pa deri ku duhet shkohet. Patjetër, le të mbushin 18 vjeç dhe pastaj të zgjedhin vetë për jetën e tyre. Por në 18 vjeç fëmia i është dhënë për kujdes prindit. Dhe prindi ka të drejtën absolute që të kujdeset për fëmijën e vet, dhe të di se çfarë ndodh në shkollë dhe se çfarë programe zhvijnë aty dhe të japi pëlqimin nëse dëshiron që fëmia i vet të marr pjesë apo jo në një orë të tillë. Ju thasë se shoqëria dhe qytetarët janë bashkuar thirrjes për të firmosur peticionin kundër projekt ligjit për surrogacin. Deri tani, a keni shifra lidhur me numrin e firmave që qytetarët kanë dhënë lidhur me këtë peticion? Po, unë mund t'ju them me siguri se këtu në Lezhë, ku qendra jonë, qendra për jetën Shën Jozefi, po i ndihmon koalicionit pro familjes dhe jetës, që janë edhe organizatorët e marshimit të sotëm, por gjithashtu edhe organizatorët e këtij peticioni, mund t'ju them se pa frikë kemi mbledhur diku 3-4000 nënshkrime për këtë peticion dhe nënshkrimet vazhdojnë. Njerëzit janë shumë pozitiv dhe njerëzit e mbështesin shumë këtë peticion dhe madje janë ata vetë që na kërkojnë për të nënshkruar peticionin. Zonja Klenja, nëse nuk do të ketë reflektim nga ana e majorancës për ta tërhequr këtë ligj, atëherë çfarë masash të tjera do të merrni në vim? Keni parashikuar diçka? Atëherë, koalicioni pro familjes dhe jetës do të vazhdojë me të gjitha mënyrat e veta të ligjshme që të kërkojë abrogimin ose le të themi hedhjen poshtë të këtij projekt ligji dhe po ashtu miratimin e një ligji tjetër që e ndalon me ligj surrogacin në Shqipëri dhe po ashtu që të merren masa për kontrollimin edhe të abortit, edhe të in vitros, edhe të përdorimit të kontraceptivëve në Shqipëri, sepse këto janë faktorë të cilët ndikojnë ndjeshëm në uljen e lindshmërisë në Shqipëri dhe gjithashtu në rritjen e infertilitetit. Zonja Klenja, edhe një pyetje. Ju pse nuk jeni dakord me surrogacin, por këtu flas për rastin kur kemi të bëjmë me prindër që nuk lindin dot fëmijë, pra ku gjithçka do të jetë e kontrolluar? E kuptoj dhe vërtet është një dhimbje e madhe kur një çift nuk arrin dot të ketë një fëmijë të vetin për arsye shëndetësore. Por çështja është që një fëmijë i krijuar në laborator nuk e zgjidh këtë çështje në mënyrën më të drejtë të mundshme, sepse fëmia duhet vi si fryt i dashurisë dhe jo si fryt i manipulimeve laboratorike. Mjeku zë vendin e Zotit për krijimin e këtij fëmie dhe do të vdesin shumë embrione njerëzore vetëm për të pasur një fëmijë. Dhe në fund pastaj ne do t'i themi çiftit urime me jetë gjatë fëmijën, por kur të bëhet pyetje sa fëmijë keni, do dalë një fëmijë gjallë shumë të vdekur dhe disa në frigorifer që ruhen në ngrirje për një provë të mututjeshme nëse e para nuk funksionon. Ndërkaq, a keni pasur ju kontakte me deputet kuvendit të Shqipërisë për të lobuar kundër miratimit të këtij projekt ligji? Kjo është një pyetje që duhet të drejtohet drejtuesve të... Kjo është një pyetje për drejtuesit të koalicionit, sepse unë jam vetëm një bashkëpunëtore lidhur me këtë marshim. E kuptoj. Zonja Klenja, të falenderoj për gjitha ato që na sqaruat, po nëse ke diçka për të shtuar? Unë ju falenderoj shumë për këtë lidhje, por dua t'ju bëj një thirrje të gjithë shqiptarëve që të zgjohen edhe të çohen në mbrojtje të familjes, sepse familja është e shenjtë. Dhe ne si koalicion e çmojmë familjen, e mbrojmë jetën, luajmë lirinë dhe kultivojmë vlerat. Për këtë arsye dhe jemi ngritur sot në këtë marshim për të treguar se jeta është e shenjtë dhe jeta është e paprekshme. Dhe familja është djepi i kësaj jete njerëzore dhe që familjes i është dhënë detyra kaq e madhe për ruajtjen e jetës. Dhe që do të vijoni me të tjera marshime? Si të jetë nevojshme. E qartë. Të falenderoj dhe njëherë shumë për bisedën dhe të uroj një fundjavë të këndshme. Faleminderit edhe juve gjithashtu.